Pak para lindjes, Fatma dhe Alfio ndajnë momentet më të bukura të pritjes së ëmbël. Fatma dhe Alfio po kalojnë ditët e tyre më të bukura në pritje për të bërë prindër për herë të parë. Çifti gjatë kësaj kohe po na zbulojnë vazhdimisht detaje që nga gjinia e bebit e deri te planet për të ardhmen. Alfio dhe Fatma do bëhen me djalë së shpejti dhe po presin me padurim. Së fundmi çifti kanë realizuar edhe një set fotografik me momentet e tyre më të ëmbla. Në fotot e postuar në Instagram, Alfio shfaqet në njërën foto duke i përgëdhelur barkun Fatmes e në foton tjetër duke e puthur atë. Këtë vit jam i sigur, do filloj vitin e ri në mënyrën më të mirë të mundshme, shkruan Alfio.